gjëman. Kështu jo bëdor, jo, asa tjetë nuk ka. Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News dhe kemi nisur emisionin me disa sekondat asaj çka ka ndodhur gjatë ditës së sotme në kuvend. Një situatë kaotike gjatë seancës plenare të parashikuar për ditën e sotme ka nisur që në orën 10, bllokimi foltores, përplasje e karrigeve, hedhje tymueseve, madje edhe deri në përplasje fizike mes deputetëve. Në fakt, kjo situatë vazhdon prej ditës që nga e hëna në seancën kuvendore ku ishte thuajse e njëjta panoramë. Ndërkohë, nëse i referohemi deklaratave të palëve, sipas opozitës, Partia Socialiste në shkelje të ligjit po i pengon të drejtat e tyre të sankcionuara edhe në kushtetut. Ndërkohë, nga ana tjetër, majoranca akuzon për skenar të parapërgatitur dhe që po i shkojnë dhe po i shërbejnë në funksion të ish-kryeministit Berisha në një situatë të tillë. Do diskutojmë me të ftuarit, un kam kënaqësinë të kem në studio avokatin Përparim Çaça, mirëseerdhët. Mbrëmë, faleminderit shumë për ftesë. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë antarin e kryesisë së Partisë Demokratike Edvin Kulluri. Zoti Kulluri, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve. E nisëm me pak sekonda, në fakt ka qenë një situatë që ka marrë për më se një orë, për plasje fizike, me gjitha të në gjithë këtë situatë kaotike, majoranca ka arritur, edhe pse deputetët nuk i kishin karriget, ka arritur që të votoj disa nga projekt ligjet. Por nëse referohemi deklaratave të palve, të dyja fajsojnë njëra tjetrën. Në vlerësimin tuaj, mbi kë bie përgjegjësia për këtë situatë të fundit? Së pari, do të themi që komisionet e timore e patit e opozitës e parlamentit për të ushtruar kontrol mbi ekzekutivin. Kjo është një nga instrument. Pa tjetër që janë dhe tenare ku thidhemi dhe drejtuesi institucionet lartë për të pyetur në interpelanca dhe në komisionet e kuvendit ku thirrën përsëri për interpelancë brenda komisionit, për themi janë seancë plenare, për çështje të natyrës të ndryshme nga të gjithë deputetët, majorancë dhe opozitë. Unë parlamentin e shoh si një të tërë, jo thjesht si një gjysmë majorance apo gjysmë opozite. Nuk është hera e parë që majoranca nuk e respekton të drejtë të opozitës, sepse jemi në kushtet kur opozita një është e përqarë dhe Partia Socialiste e shfrytëzon të kaos në opozitë, të paqartësi në opozitë përballë opinionit publik, dhe së dyti mbi të gjitha sepse kryeministri jetë shumë i fortë për shkak se ne kemi rëshqitur nga një republikë parlamentare kushtetutës vitit 1998 në republikë kryeministre ku kryeministri është bërë shumë i fortë, pothuajse i parëzueshëm me votën në parlament për shkak të ndryshimit kushtetuese. Të gjithë, po themi, procedurës që parashikohet për mocion e besimit dhe në mos besimit, që me shumë mundësi e qojnë në një qeverit në zjetë e parlamentin, dhe askush brenda majorancës gjitha vite nuk ka kulcuar ta marrë të hapë, se vota opozitës nuk jaftojnë për të zuar një kryeministin. Dhe së dyti, për mes kodit zjetor me listat mbyllura, ku deputetët e kuvendit Shqipërisë nuk janë deputetë të qytetarëve, nuk përfaqësojnë suverenitetin popullor, por janë deputet përcaktuar nga kryetarët e partive me listat mbyllura dhe pa transparencë, që ka këtë shmuar koha që nga vitin 2008 e këtej. Pra, dhe për këtë, për të dyja këto, në fakt, përgjese janë të dy partitë. Dhe për këtë cilë, Zoti Berisha dhe Zoti Rama që janë qenë kryeministë dhe shefi majorancës vitin 2008 dhe Rama, kryetarë opozite në atë kohë. Zoti Çaça, në lidhje me atë që ka përshohim gjithë këture ditve, qoftë në seancat kuvendore, por edhe komisionet parlamentare, bllokimin nga ana e deputetëve të opozitës, e kanë bërë me dije që nëse nuk do të plotësohen tre pika, tre parakushte të tyre, kjo situatë bllokimi do të vijojë. Madje sot Zoti Berisha, ish-kryeministër, bëri me dije se do të shpallin edhe grevën e urisë. E shihni të legjitimuar në lëvizjen e saj opozitën? Unë fatikisht do ta ndaja në dy pjesë. Normalisht këto ditët e fundit është situar që gjitha kjo, po themi kjo escalation në të aksionet opozitar, fatikisht në parlament, mund të ketë ardhur si pasojë fakti që tashmë kryetari i opozitës apo i Partisë Demokratike apo i rethemelimit, ta quajmë si duam, është tashmë
person i cili është në ndërtim, pra i dyshuar për kryerjen e veprës penale nga SPAK-u dhe mund të ketë ndikuar edhe kjo situatë fatikisht për këtë po themi escalation i aksionit politik në parlament. Po përdor Berisha por, deputetët për këtë situatë. Mund ki? Pra un po e vendos në këtë prizëm që mund të jetë edhe kjo që mund të ketë ndikuar, po themi në këtë sepse normalisht nuk janë pamje të bukura ato që si absolutisht shohim në parlament, normalisht parlamenti duhet të ketë të shtarë në debatit normalisht me etik parlamentare etj etj dhe nuk besoj që qytetarët presin fatikisht ato karrike të hedhura në ato situata. Pavarësisht se nuk është hera e parë, kemi parë edhe herë të tjera, kemi parë vazo lulesh të thyera e shumë aspekte të tjera, por pavarësisht kësaj premise që unë sapo bëra, ka dhe një element tjetër që duam apo s'duam kemi të bëjmë me tetë kërkesa fatikisht të refuzuara për komisione parlamentare fatikisht të cilat janë neguar, pra janë privuar opozitës pikërisht të këto kohët e fundit. Të cilat unë mund ta diskutojmë faktin që edhe mund të mos i miratohet një kërkesë për komisionin ndihmor. Por, të hidhësh poshtë fatikisht 8 kërkesa është pak e egzageruar. Dhe këtu përmend rastin Beketi, investime strategjike, rastin me Gonigal, portin e Durrësit, udhëtimet me çartet kryeministrit, madje të fundit ishin edhe rasti i skandalit të Teams, po ashtu edhe për sa i përket koncesionit në shëndetësi, edhe vendimet e fundit marra në konflikt interesi, pra janë të gjitha kërkesat të cilat duam apo s'duam, unë edhe si opozitar i shikoj që janë legjitime. Pastaj minimalisht në këto 8, a nuk do të ishin pranuar disa, sepse t'jo ti më hosh totalisht. Unë nuk e diskutoj sepse ka një tezë që thotë që pse duhet bëhen këta komisione parlamentare kur në fakt kemi SPAK-un që jeton etj. Është një drejtë kushtetuese. Po, nuk ka një pengesë. Megjithatë ka një vendim të gjykatës kushtetuese të 2007-s, ne do ta japim më pas edhe. Pavarësisht këtij, edhe do ta citojmë edhe atë vendimin, nuk ka asë lë përmi. Por le ta shohim, është e para është një drejtë kushtetuese. E dyta, po qoftë edhe për një mjet politik. Ndoshta edhe si mjet politik, normalisht opozita do duhet ta shfrytëzojë në çdo moment edhe këtë, po themi këtë mundësi që ka, edhe qoftë edhe si mjet politik. Pse duhet i mohohet domosdoshmërisht gjithçka? Nëse më pas do themi që shiko se ti mund ta bësh të kërkesë, por do të jetë opozita me forcën e kartonit që do ta rrëzoj këtë, i bie që ndoshta majoranca mund të ketë interesa që mos ketë asnjë lloj pushteti, flas të kuptimin parlamentar, në kuptimin e procedurës parlamentare për t'i dhënë një akses apo hapësirë opozitës. Po kjo nuk do të thotë që duhet ta lëmë në këtë gjendje. E qartë. Na është bashkuar në këtë moment edhe deputeti i Partisë Socialiste Xhemal Qefalia, kënaqësi të kemi në Breaking, mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën, ju kërkoj ndjes për vonesën, por nuk e pati fajn opozita, po ishte super trafik edhe... E ka fajn e lirin, pak për vonesën. Ne në fakt, zoti Qefalia, e nisëm pikërisht me pamjet e ditës së sotme, një situatë kaotike në kuvend, dhe në fakt, ishit dukshëm edhe ju, nuk munguan edhe për plasit fizike me kolegët tuaj të opozitas. Mund të shmangen situatat të tila? Shiko, ju e konsideroni... Mund të plotësohen atë kërkesat e opozitës për ta kapërcyer këtë fazë? Ju e konsideroni për plasje fizike, unë nuk mund të konsideroj të tillë, pasi me kolegët e Partisë Demokratike, me një pjesë të mirë të tyre, para se të jemi deputet, jemi dhe njerëz të cilët kemi vite që jemi në kuvendin e Shqipërisë, dhe nuk është se ka pasur një tendencë nëse do konsiderohet për plasje fizike, nuk është se jemi qëlluar. Atje ka pasur një insistim nga ana ime, kur kam hyrë në salën e kuvendit, kam parë që mungon të ulësja ime, dhe si deputeti kuvendit, por, i votuar nga qytetarët, kam kërkuar që të kemë ulësën time dhe të ushtroj profesionin tim të marë nga zgjedhjet e mi. Dhe këtë gjë është bërë në mënyrën unë e kam marë ulësën dhe kam vajtur të vendi im, sepse kisha shkuar në seancë, për të diskutuar, për të ngritur problematika të atyre njerëzve të cilët mua më kanë votuar në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe si që keni parë, gjarja ka rrjedhur, unë e kam marrë, ka pasur 2-3 pengesa, e kam marrë ulësën dhe kam vajtur në vendin tim pa krijuar goditje, fyrje apo sharje. Opozita në misionin dhe rolin e saj, ka të drejtën e saj të protestoj, por kjo nuk është forma e protestës, kjo nuk është forma e bizetimit, kjo nuk është forma që sjell produktivitet, pasi kemi një... I keni lënë hapësirat të tjera opozitës që të mos shkoj deri në veprimet të tjela? Absolutisht që nuk është se po ja lënë majoranca, sepse ato
hapësira, ajo i ka të përcaktuara në ligj, në rregullore, në kushtetut, dhe nuk kapset na konsideroj si privilegj tonin nëse i lejmë apo nuk i lejmë ne. Po, në fakt akuzohet pikërisht mazhoranca që ka penguar ngritjen e komisioneve hetimore pavarësisht parashikimeve në kushtetut. Nuk është kjo arsyeja, unë... Është një nga pikat që parakushtet që Zoti Bardhi e ka përmendur vazhdimisht gjatyre ditëve. Qartë, unë jam deputet me përvojë dhe komisionet hetimore nuk është se në të gjitha rastet, jo vetëm për rastin e kësaj mazhorance, por edhe kur ka qenë kjo mazhorancë në opozit, nuk është se ka sjellë ndaj produktivitet të jashtëzakonshëm që të ushtrojnë apo mos ushtrojë opozita misionin e saj. Komisionet hetimore, e ta mbaroj, se unë nuk ndërhyra pse erdhëm unë. Komisionet hetimore, kjo mazhorancë i ka lejuar bile që në hyrje të kësaj legjislature, që në shtator, tetor të 2021-shit, janë ngritur dy komisione hetimore të cilët kishin bënin me zjedhjet. Janë ngritur komisionet tjera për inceneratorët. Pra, ka një vullnet, por ndërkohë që si pas vendimit gjykatës kushtetuse, kur komisionet hetimore ngrien apo kanë në objektin e tyre jo nxjerrjen dhe produktiviteti i tyre të përdoret për ndryshimin e akteve ligjore apo anëve pozitive që mund të sjellë përmirësimin e jetës politike në vend ose të ndreqjes së një fenomeni apo të një problemi. Po kur ato bëhen për show apo nuk përcaktohet sakt objekti i tyre, natyrisht që vullneti për ngritjen e komisioneve është i përbashkët. Dhe kjo ka qenë arsyeja jo se kjo mazhorancë nuk është kategorike për mos funksionuar komisionet hetimore. Ka një përvojë. Në 8 kërkesa për komisionet hetimore, asnjëri prej tyre nuk i kishte nëse kemi çështje të cilët është duke i ndjekur prokuroria apo gjykata, këto janë çështje për të cilët ne kemi votuar në vitin 2016 që politika mos ndërhyjë çështjet të cilët po ndjek pjesa e cila është e pavarur nga politika, organi i prokurorisë apo gjykata. Dhe ka mjaft çështje të cilët po i ndjek dhe ne nuk mund të kryejm rolin të ndërhyjm në mes apo të kryejm rolin dhe misionin që e ka për detyrë për ta bërë prokuroria. Megjithatë ju e dini që raportet në përfundim të komisioneve hetimore nuk janë detyruese, zoti Shefalia. Pikërisht pra, kur nuk janë detyruese, Opozita detyrim edhe për elektoratin e saj, kur bën në raste të tilla kur pretendon se ka shkelje, kur mendon se ka shkelje, ka dyshime opozita, të shkojnë në ngritjen e komisioneve. Opozita, u thash edhe një herë, u ari them sërish. Opozita dhe çdo deputet i kuvendit ka të gjitha mundësitë dhe të gjitha rrugët për të bërë prezente të gjitha shkeljet apo konstatimet. Komisionet hetimore janë një, ndërkohë që ka kompetencë dhe në bazë të rregullore së kuvendit, se cili deputet ka të drejtë të thrasë në seancë dëgjimore, ministrin, organet tjera ligjzbatuese, ka të drejtë të thrasë dhe në interpelancë në kuvendin e Shqipërisë, ka të drejtë të krijojë gjithçka që ja krijon dhe nuk është vetëm komisioni hetimor. Thash edhe një herë, për çështje të cilët nuk ndryshojnë objektin, por kanë objekt thjesht spektakular dhe për tërhequr vëmendjen e opinionit publik, natyrisht nuk kemi se si të krijojmë komisione paralele, pasi janë komisione politike. Politika vërtet bëhet në kuvend, bëhet në komision, bëhet interpelancë, në seancë dëgjimore, por nuk mund bëhet komisioni hetimor për të thënë prokurorisë. Prokuroria i ka veshët të mbyllur nga politika dhe vepron siç ka vepruar majtas dhe djathas për këtë do individ i cili ka shkelur apo ka abuzuar me ligjin. Zoti Kulluri, në lidhje me atë që po diskuton deputeti socialist Shefalia, në fakt ju më herët thatë se shihni në të drejtën e opozitës se kërkojnë ngritjen e komisioneve hetimore. Por pse nuk po i shohim edhe deputetët e Partisë Demokratike zyrtare në këtë aksion? Spari, Partia Demokratike nuk jep llogari zonës Berisha, bëhet apo s'bëhet pjesë kësaj rrëmujën në parlament. Nuk e kisha për rrëmujën, kërkesave për ngritjen e komisioneve hetimore, të ndajmë. Në diskutimi është më i gjerë se kërë kam për ju replikën, kam për rithemelimin dhe cilët akuzat përshimit që janë nga bashkohen. Nuk jemi i vartës të rithemelimit, asë zonës Berisha, marim vendimet tona, kemi kryesin tonë, këshillin kombëtar, ne kemi vendosur prioritet tjetër, atë të artikulimit të politikës. Sot kemi pasur një takim para ditës në kryesinë e vogël për çështjet e buxhetit të 2024, dhe prandaj nuk kanë qenë prezent. Së dyti, nuk mendojmë se duhet bëhemi dekor i kësaj
dinamike që unë nuk e di ku ti shërben. Pra, që të të lëta. Në të kakofoni, në këtë rëmuj, unë nuk e di për qaj shërben shtyria e zori që palia me mas parë, asë votuzën për dësë, asë qëtarë shqiptarë, asë votuzën e gri, asë moderuar, asë radikal. Radikal me dakord, më shte e zori Berisha, kjo më të shërbej, për të treguar që edhe një herë në ato 83 vite i zoti Berisha është lider i fortë, udhëheqës i pamposhur, legjendë kështu me radhë. Por në themel nuk ndryshon në gjë nga pipamja elektorale. Do të kemi parasysh një gjë që rithemelimi vjen nga një rezultat katastrofik në 14 maj, për të cilin nuk është asnjë lloj diskutimi brenda rithemelimit. U gënjyë duke thënë do bëjmë analizë sot, do bëjmë nesër, do bëjmë pasnesër. Tani e kanë lënë për vitin 2074, se analizë për 14 majin, në cilë supozonte një fitore të thellë ndaj regjimit, fitore të padiskutueshme në Elbasan, Tiranë, Durrës, gjëra që nuk ndodhën kur, nuk pati. Kështu që ta shohim pak në kontekst më të gjerë. Së dyti, përparimi ngriti me drejt një çështje që ka një dyshim të fortë, unë jam pothuajse i sigurt që kjo situatë që krijohet, ky radikalizëm, edhe pak i sforcuar, ndodh për shkak edhe të çështjes së hetimit nga ana SPAK-ut të klubit Partizani, çështjes së klubit Partizani. Nëse deputetët e themelimit nuk do të dinin të bëjnë avokatin juridike në përstudën televizive të kësaj çështje, unë do thosha që këto nuk kanë lidhje. Por duke parë se si është përfshirë grupi parlamentar i themelimit, 14 deputetët që janë bashkuar zotit Gens Gjokutaj, çdo ditë për çdo studio, duke matur metra gatror, duke shpjeguar kontrata mes private, që unë nuk kuptoj pse çfarë kanë deputetët opozitës me këtë punë, atëherë më le të kuptohet që në kjo situatë është realisht e lidhur me atë që po ndodh në SPAK. Por kjo ka një defekt tjetër ta final. Zotrinë që mbështetin zotin Berisha në këtë çështje bën mirë që të studiojnë më thellë edhe çështjen e zotit Tahiri, Ahmetaj, Koka, pra kur bëjnë avokatin, po themi, të çështje penale ndaj politikanëve, lart mirë ta bëjnë për gjithë. Mos ta bëjnë vetëm për zotin Berisha dhe socialistët në këtë pikpamje, fatkeqësisht, taktikisht kanë vepruar më me zgjuarsi, jo më me moral. Sepse po të ishte për moral, kryeministët madhe përgjithësi i parë për gjithë skandalet dhe çështjet që janë hapur në SPAK, por bën të paditurin, a thua se zoti Rama është i paaft të kuptojë punën e qeverisë së tij. Por janë treguar më inteligjent, duke mos marrë përsipër të bëjnë avokatinë e njerëzve që sot janë në hetim dhe pritën të janë dhe ministra dhe ishë ministra të tjerë. Ha? Ne i dim, janë qështje publike, si qështje e kondërve të zhëmbërës, të bashkinë Europianë për mështetin për ekonomi rurale, në zonës Krica, ka njësë kryesisht nga SPAK-u, kemi qështje në hetim pasurës dhe Gjiknuri, kemi qështje në portit të Sarandës, që është një shkelje për mendimin tim. Erën, nëse ky instalim ushtarak nuk ka dhënë planin për hapjes, për themsi se ata e përgjishën në njësisë mbrojtjes, por socialistët nuk dalin bëjnë avokatin e këtyre qështje. Kurse grupin e themelimit e bënd të kjo është gabim, sepse edhe nëse ti ke drejt për komisionet i more, fakti që kjo përkon me qështje e këtyre partizani, dhe legjitimon vetë qështje e komisionet e ti more. Së dyti, këtu ka një problem. Komisionet i more pa tjetër që janë një instrument demokratik nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në çdo demokraci përndimohen në çdo parlament. Pa tjetër. Por, si që është e vërtet që për çështje që janë në hetim nga institucionet e drejtësisë, ndani të njëjtin mendim me zotin Qefalia? Jo, ka një gjë. Nëse SPAK-u nuk do të tonte me seriozitet çështjet, besoj parlamenti mund të jetë në një kontribut në një hetim më kompleksiv dhe më shtërrues. Por nuk kam vënë një gjë që SPAK-u i ka marrë parasysh dhe ka thirrur eksponent opozitës për denoncimet që kanë bërë SPAK, zona kryemadhit dhe deputetët e opozitës, për denoncimet që kanë bërë janë thirrur në SPAK për të kontribuar në hetimin e më teshëm të çështjeve. Dhe këtu besoj që kjo është gjë e mirë, nuk është gjë e keqe. Qartë, po nuk mund të heqim një paralele mes thirrjes në SPAK për të dhënë një dëshmi të caktuar dhe ngritjes së një komisioni hetimor edhe rolit e qëllimit që ka ky i fundit. Edhe një herë, pra, këtë po themi një gjë. E para punës se komisioni hetimor nuk është ato që del me një raport të përbashkët. Po duat socialistët nuk e bëjnë. Zakonisht kanë dalë me dy, po. Dhe gjithmonë kanë dalë me dy raporte. Të dyti, në atë parlament, po them një herë, ka ndodhë dhe një çmënduri para disa vitesh, kur Partia Demokratike kërkoj komisionat i marë për falin e borgjit të qezit, që për mua është një skandalit më të mëdha në ato 10 vite, që nuk po merret kush për të punë, janë falur 350 milion dolar borgjit që ka pasur qezit në shtetë shqiptar, dhe çështja ka qenë arbitrashe qeveria në mënyrë arbitrare. Kanë ndërprerë vijimin e çështjes gjyqësore. Qartë, nuk do ndalemi specifikisht me çështjet që janë në SPAK. Të rrim tek thelbi. Mënyra se si e ka ndërtuar aksionin opozitar sot, opozita, deputetët e rithemelimit edhe mbështetës të Bardhit, kërkesat e tyre janë të drejta dhe si mund dilet nga kjo situatë? Do të pra, Partia Socialiste, në atë rast po të në që kuptoj shtetë, në faqë që po të jashtë shumë.
bëri një komision hetimor tjetër pa procesin, sikur në përgjigje. Dhe Partia Socialiste ka abuzuar me çështjen e komisionit hetimor jo sot. Ka 10 vjet që abuzon me këtë çështje. Por për tek sa kjo është e drejtë kushtetuese që jo domosdoshmërisht nëse referojmë rastet e mëparshme do duhet të pengohen të mos ketë të tjera apo jo zoti Kulluri? Po pra, komisionat hetimor duan lejuar. Pavarësisht efektshmërisë që kanë pasur, po. Duhet parë dhe njëherë interpretimi që ka bërë gjykata kushtetuese, nuk jam i qartë, më falni, mos bëj kompetentin për një gjë që nuk e di. Zoti Qepalia më na thot diçka më shumë se e ka lexuar, se është deputet i kuvendit, por në realisht komisionat hetimor nuk kanë pasur ndonjë efekt kaq të madh. Përveç rastit të senatorëve që ja kanë dhënë një ndihmë të madhe SPAK-ut, por më shumë kanë ndikuar denoncimet publike që kanë bërë eksponentë të opozitës, janë marrë për asysh kanë SPAK-u në timin për që përbëmë për një senatorët. Tani, ka dhe element tjetër, aty brënda ka një garë se kush më radikali tek elektorati, po themi, besnik i partisë demokratike, ai minimumi i 400.000 votave. Midis Flamur Nogës dhe Gazbardit, midis Saliajt dhe Albana Voxhi, sepse jemi para kushteve kur me ardhjën e zgjedhjeve 2025-s, ky grup që është larguar nga Partia Demokratike Zyrtare dhe nuk i ka përshtuar njerëj, sepse janë larguar me vullnetin e tyre, do që të gjejë një folet të ngrohtë brenda rrit themelimit për të siguruar mandatin e deputetit e rreth tjetër. Unë nuk e përshtoj kurrë që një veprim politik njeriu të ketë edhe motive personale, natyrisht. Por është e pandeshme kur ti shkel me këmbë vendimet që ke marrë vetë. Dhe kjo e bën shumë të dyshimt edhe këtë agresivitet të tepërt, edhe këto skena, kur ne e kuptojmë shumë mirë, pak unë për personalisht jam shumë i qartë, që ky grup burokratësh në Partinë Demokratike dhe në grupin parlamentar, ishte grupi parlamentar PD-s, po bëjnë të teatro me ty muse, me flak që i ka bërë Edi Rama, me Bibila, që i ka bërë Zotë Qepalia para ca vitesh, që nuk kanë dhënë asnjë produkt politik, edhe për hir të vazhdimit të karrierës tyre, po jo në funksion të interesit publik, sepse sot që diskutohet buxheti, askush nuk e di çfarë mendon themelia e buxhetit. Kjo është e politikave. Kjo është krejtë e qartë, sepse edhe majoranca një ditë më parë diskutoi në komision online me pak pjesëmarrje deputetësh në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave projekt buxhetin. Diskutuat edhe në fakt të hodhët idenë, analistit dhe politike po diskutojnë për ditësh që lidhet edhe me dosjen e ish kompleksit Partizani. Mund të jetë një përkim ose dhe mund tjetë një situatë e tillë, si që po thoni, zoti Çaça, por lidhur me kërkesat e vazhdueshme të opozitës, qoftë për komisionit hetimor, qoftë edhe për bashkëdrejtimin dhe përbërjen e komisionit të reformës zgjedhore, që janë dy pikat kryesore, që në fakt, sipas deputetëve të opozitës, kanë çuar në këtë situatë që nuk do të lejojnë funksionim normal të kuvendit edhe komisioneve kuvendore. Këto dy pika të tyre sa qëndrojnë? Mund të jenë pak nga të gjitha, edhe për të përgjigjur pak Kullurit. Problemi ekziston fakti që përkon pikërisht kjo situatë tashmë me situatën e zotit Berisha, nuk do thotë që do duhet pezullojmë aksionin parlamentar apo mjetet procedurale parlamentare apo mjetet politike që deputetët kanë në dispozicion. Absolutisht jam dakord që përkon, por kjo nuk do thotë që duhet presë, sepse do të kemi parasysh që aksioni politik është dinamik. Pra nuk është një gjë që mund të presë pafundësisht, edhe ai ta bëjmë pasi viti, ta bëjmë pas dy vjetësh. Po themi ta kërkojmë një komision hetimor. Pikërisht kur gjendet ose ka indicie të caktuara që do duhet bëhet ky kontroll, po themi parlamentar, të cilët ja ka dhënë kushtetuta mbi çështjet të caktuara duhet bëhet. Edhe për deputetin në rastin konkret që tha që ato çështje që janë në SPAK nuk bëhet. Dakor, jam. Mund të jem edhe unë dakord, po të nuk janë të teta në SPAK. Beketi nuk është në SPAK. Dakor. Pra, gjitha i dëm i madhë, po buxhetit të shtetit, 107, janë 100, në lidhe me arbitrajë. Po për ato që janë në SPAK, a ka kufizim që të mbjetë komision? Kufizim, unë jam që mos abuzohet me komisionet parlamentare. Nuk mundet për shdo qështje sa do të vogël të ngreshë komision parlamentar. Bie dakord absolutisht me deputetit, por nuk mundet të teta ti të rëzosh. Qoftë një, letjet ndoshta nëse edhe nëse po themi në thojza, një tek që ti e ke pranuar mund të shkosh në gjukatën kushtetuese. Edhe si mjet procedural pra pala tjetër, por nuk mundet dot në mënyrë absolute që ti mohosh tërësisht gjithçka çfarë do lloj kërkese. Ka disa nga ato kërkesa, të cilat nuk kanë lidhje fare me SPAK-un. Unë e kuptoj që brenda këtyre komisioneve parlamentare ka dhe show politik. Kjo është e padiskutueshme. Gjithmonë se gjithmonë flitet kush është pasoja, pra kush është produkti që del nga këto komisione. E dim shumë mirë që nuk është i kundër vijet ose i mbi vendoset institucioneve të pushtetit gjyqësor. Në mënyrë absolute jo. Por ama minimalisht do duhet që për disa çështje, të cilat mund se ka një diçka, kërkon interpelancë parlamentare, po themi në rast të konkret që të vi kryeministri, kërkohet mocion me debat, kërkohen shumë elemente tjera, kryeministri i madje po ta shikonin kohët e fundit,
nëse ka një çështë shumë të rëndësishme, gjen duke lutur bilardo, diçka tjetër. Pra, nëse ti nuk mundesh dot të komunikosh në rastin konkret, ka dy palë në parlament. Ndoshta edhe tre, po un po them dy palë në kuptimin e të majtës së djathtës, sa tashmë po mirë vetë sa palë kemi në parlament në rastin konkret. Por dhe diçka tjetër do t'i thoja fatikisht kullurit që ato kërkesa janë votuar ose më thënë janë nënshkruar edhe nga ato deputetë të cilët mbështesin zotin Basha ose janë të Partisë Demokratike Zyrtare, po e themi. Kështu që un besoj që do të duhet kishte një mbështetje. Jo në kuptimin e dhunës, jo në kuptimin e edhe unë nuk jam dakord. Kjo shkohet në parlament, gjuhet me karrike e me flakedana, gjëra të tjera, në mënyrë absolute, por që duhet kishte një mbështetje dhe një front total opozitar për ato kërkesa, dhe jo për të bërë avokatin e Berishës, në mënyrë absolute unë e prisja. Do duhet dalim për te këtyre situatave, sepse situatat që mund të përkojnë, mund të kemi shumë herë, por kjo nuk do të thotë tashmë, për këtë gjë do duhet që të ndalojmë dhe të stopojmë derisa ta zgjidhim. Çështja e Berishës mund të kërkojë vite. Po kena mundet? Po, 30 sekonda përpara publicitetit, po kulluri. Po. I dashur përparim. A e dim se luan bilardo Edi Rama? Por e kemi fajin ne që e luan bilardo. Kjo është kur themi ne në kuptimin gjithë na copzat. Po pra po. Rama e shpërfill opozitën për një arsye shumë thjeshtë. Se kjo opozitë nuk e rrezikon këtë pushtet në të gjendje që është përfshirë praktike dhe emri themelimin dhe këta të tjerët që shkojnë si çoka bilardo sa e kanë tjetër. Pra, ky është thelbi i problemit të opozitës. Unë nuk mendoj që problemi i opozitës zihet duke u zënë në parlament. Për thelbi i opozitës zihet një, duke qenë një opozit, dhe kushti i ndarjes nuk ka rënë, çështja është pas nongrata dhe Partia Demokratike nuk mund ta lërë, nuk mund të bëjë sikur se ekziston nongrata. Për ne është shumë është e pamundur të ndodhi dhe ka dhe një vendim në kuptimin e tij. Është fakt. Duke më çaj bëmë. Së dyti, Partia Demokratike do të tregoj kush është thelbi i saj opozitar dhe ashtu deri te themelimi të mundohet të ngrënë një frymë opozitare në vend që nuk ekziston. Kur ti je sot me 600 mijë vota përballë 700 mijë vota të Maxhorancës për herë të 5, të 6, të 7, natyrisht Edi Rama do luaj bilardo. Ne nuk mund të kërkojmë Edi Ramës llogari, pse opozita është të gjendje që është. Edhe për fajtë ati që keni bërë atë mbledhje me kryesinë e vogël sot. Si, për fajtë? Po edhe për fajtë ati ku ju jeni sot. Ku të pakuar? Po anashkallojmë fatikisht zotin Basha, kuptam, po duke si për është rinsia. Po pra, më the që keni bërë mbledhje sot. Jo, jo, për parim, se unë dhja që dhime të mija. E di, për prane për them. Ma dje, u që dita pak të shpër hyrë pësaj se duhet një emision tjetër. Pa të unë dita, kur ta që e të lëvizi ka rikë të sot, e di vetë që kam bërë në atë partim. Shkëm në një hapësirë të shkurtër publicitare. Jemi kthyer në studio, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking, po diskutojmë mbi situatën kaotike të krijuar së fundmi në kuvent, por edhe në komisionet kuvendore. Xhemal Qefalia, deputeti i Partisë Socialiste, avokati përparim Çaça, ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë është Edvin Kulluri, antari kryesisë së Partisë Demokratike. Në fakt opozita ka bërë medije përmes si kryeministit Berisha ashtu edhe deputetit Gazmend Bardhi se nuk do të tërhiqet nëse nuk do të plotësohen kërkesat që kanë artikuluar prej ditësh. Madje gjatë ditës së sotme ish kryeministri u shpreh se do të shpallin edhe grevën e urisë. Ndjekim pak çaste deklaratën e tij dhe kthehemi në studio. Ish kryeministri Sali Berisha ka folur pas mbylljes së seancës së kuvendit, ku bashkë me deputetët e opozitës shkaktuan kaos dhe trazira në seancën plenare. Në një prononcim për mediat, Berisha paralajmëroi se ky është vetëm fillimi i aksionit opozitar. Ishte grevë, ne shpallëm një grevë përkohshme, grevë aq sa do vazhdonte turpi i parlamentit. Dhe ata nuk respektojnë greven. Unë ja u thash deputetën socialist, nuk e di nëse sepse fillon jote. Ne s'kemi punë me ta. Ne kemi punë me Edi Ramën. Ne kemi punë me Talon Ballën. Talon Balla është një kriminal. Më i poshtër se sa Bajram, më i poshtër se sa Çelët, sepse ai ka hypur, ka mbarë në poshtë e ministrit të brendshëm, kurse ata rrinë nëpër bodrumet e tyre. Ne nuk heqim dorë, këta janë, e kanë gabim. Do, kjo është vetëm fillimi, ja u them unë ju, ti caktoj grupi parlamentar dhe jo Edi Rama. Edhe pse seanca u shoqërua me shumë tension nga radhët e opozitës, majoranca miratoi në këmbë projekt ligjet, që ishim planifikuar për këtë seancë. Zoti Qefalia, nuk e kemi me deputetët e Partisë Socialiste, e kemi me kryeministrin, me Taulant Ballën, ishin deklaratat e ish kryeministit Berisha. Duket se sipas gjitha deklaratave nuk do të tërhiqen derisa të ketë një
qasje ndryshe nga majoranca. Nuk duat meren që thot Berisha, apo grupi i Foltorës, apo ato me vull. Unë po duat të sjell në vëmendje të opinionit publik dhe atyre që na ndjekin njëkohësisht që pikërisht në kulmin kur Shqipëria zhvilloi një aktivitet shumë të rëndësishëm ndërkombëtar si qes samiti i vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku erdhën të gjithë liderët e bashkimit Europian, pikërisht në kushtet kur Shqipëria u përfol në të gjitha mediat kombëtare dhe ndërkombëtare si vendi i cili pati fluksin më të madh të turizmit, pikërisht kur Kosova ishte gati të nënshkruante marrëveshjen, duhet që të kthehet kjo situatë. Dhe kjo situatë është e pafalshme, sepse secila opozitë, edhe ne kur ishim në opozitë, kemi protestuar, madje në të gjitha format, por në të gjitha rastet duke kërkuar ato gjëra të cilët kemi menduar. Juve ju kujtohet që protesta e parë që kemi bërë ne ka qenë për hapjen e kutive në Fier, gjë e cila nuk u realizuar, pra për të bërë transparent një gjë. Gjithsesi, sjell në vëmendje tuaj, por edhe të kolegëve që jemi në bashkëbizetim, që këtu nuk shtrohet problemi se po i hiqen të drejtat opozitës. Ato kanë problemet që Zoti Kulluri me drejtë edhe i pranon, se unë e vlerësoj sepse është i drejtë për drejtë edhe i thot gjërat aqik. Ato kanë edhe problemet brenda llojit të tyre. Ato kërkojnë, i shikoni sot dhe seancën e parë që deputetët e Bashës nuk marrin fare pjesë, nuk përfshihen fare dhe shohin spektaklin se si presin nga kryetaria e kuvendit Shqipërisë që të përcaktojë se cila është deputet, cila është PD-ja e vërtet. Ndërkohë që atë duhet ta zgjidhin me njëri tjetrin, nuk e përcakton majoranca. Majoranca ka për detyrë dhe nuk është komode majoranca, ma besoni këtë që them, kur ka një opozitë e cila nuk është e fokusuar për të bërë rolin e opozitës. Nuk është komode, ne nuk dikush e interpreton edhe ju nga gazetarët e kam dëgjuar, sikur kësaj majorance intereson kjo gjendje ku është opozita. Në çdo vend, por edhe në Shqipëri, opozita është pasuri kombëtare dhe duhet të kryej dafina rolin dhe misionin që ka si opozit. Por jo në mënyrë dekonstruktive, jo në mënyrë duke hedhur tym, duke thyr karrike, duke thyr ku ta diun. Nëse ka për të bërë opozitën, protestat njihen absolutisht, bllokimet për të dalë te Foltorja njihen, por nuk mund t'i heqish drejtën dhe misionin e deputetit i cili është votuar nga qytetarët. Ai kodi që ne u futëm në zgjedhjet e 2021-shit, ka deputet sot të cilët janë me 361 vota dhe janë sot të ulur atje. Ndërkohë që deputeti tjetër ka marrë votat e qytetarëve, ka marrë votë besimin, i thuhet jo ti s'do flasish. Kjo gjë sjell një anomalitet dhe kjo shkon jo në interesin edhe vetë opozitës. Sepse zgjedhjet e 2021-shit këto ishin bashk, edhe kjo copza me vul, edhe kjo pa vul, dhe ai që ishte në presidencë, dhe ai tjetri i LZK-s, dhe Vangjel Dule dhe i Mundi. Erdhën me 14 maj, sërish u mundën. Sepse ne nuk e ndërtojmë. Dikush na akuzon që kjo majorancë ka aleancë me Bashën. Dikush tjetër thot ka aleancë me Kullat dhe me Berishën. Ne aleancën e kemi me qytetarët, sepse ato japin verdiktin se kush duhet qeverisë. Si mendoni, cila do të ishte rrugdalja më e mirë nga një situatë e tillë, avokat? Unë besoj që nuk janë shtëruar akoma, po themi, pjesa e negocimit, qoftë edhe parlamentar, besoj që ka personazhe shumë të rëndësishme nga dyja krahët që mund të ulen dhe mund të gjejnë një zgjidhje në mënyrë që këto pamje fatikisht që vijnë nga parlamenti mos ia servojnë qytetarëve. Jo thjesht për pamjet, por mbi të gjitha mbi funksionalitetin jo vetëm, që duhet po, të ketë parlamenti. Sepse nuk mundesh dot, nuk e di se sa ligje të miratosh 8 ligje, nuk e di sa ishin sot. Por 20 minuta. Absolutisht nuk është normale. Në këmbë. Po, pa u asnjë lloj debati. Si t'ia bësh ekutur avokat? Parim qoftë nën për nën. Avokat ku ishin ulcet? Dakor për dakor, po ndoshta mund të ishin normal deputet. Bim dakor apo jo? Bim dakor, më nuk tham se është normale, po ky anormalitet nuk është nga majoranca. Një proces formal pa u diskutuar se çfarë po votohet, thjesht duke mbytur kartonin. Do të kemi diskutuar edhe politikën e majorancës në rastin konkret. Dhe do të kemi parasysh edhe këtë që mos harrojmë që nuk është se është hera e parë që po e bën, po themi kjo opozitë. Unë besoj dhe unë mendoj që ju, edhe gjithë kolegët tuaj, kanë qenë shumë komod deri para disa kohëve, kur fatikisht opozita zihe me njëra tjetër në parlament. Të dyja palët. Po tani i kanë zgjedhur si duket problemet. Minimalisht nuk i kanë zgjedhur, por minimalisht pjesa më e madhe e deputetëve janë bashkuar. Kanë një aksion politik, kërkojnë një komision parlamentar,
pavarësisht në rastin konkret se mund të jem 5-6 deputet apo kryetar i një partie që kërkon ta shikojë ndeshjen nga tribuna, kjo është histori tjetër, por ama minimalisht këta deputet, të cilët janë 45 deputet, 50 nuk e di se sa janë, e cila nuk është një, po themi, një numër shumë i madh deputetësh, dhe këta të cilët gjitha kërkesat që këta bëjnë, të duhet i mohohen, po themi, kjo e drejtë kushtetuese, unë besoj që keni ndikuar edhe ju, po themi, në këtë lloj qasje. Kurse nuk e kam me ju personalisht, e kam në kuptimin e majorancës. Kështu që unë besoj që nuk e janë shtëruar, po themi, gjitha mundësit, por të ulur në tavolinë minimalisht për një, për dy apo tre çështje, të cilët janë shumë të rëndësishme dhe për të cilët SPAK-u nuk ka filluar një jetim, mund të absolutisht të ngrihet një komision parlamentar për të hetuar dhe për të bërë ato që quhet kontrolli parlamentar që bëhet mbi ekzekutivin. Në këto minuta të fundit do të kaloj në një tjetër çështje. Prestigjozja BBC ka dedikuar një shkrim skandalit të lobimit të lidhjeve me Vladimir Putin dhe fshehjen e pronarëve të kompanive dhe një vend të rëndësishëm në këtë artikull zë në fakt edhe kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha. Konkretisht theksohet se ka paguar para për të realizuar një foto me ish-presidentin amerikan Donald Trump dhe nuk bëhet fjalë për pak, por 500.000 dollar lobim për Lulzim Basha. Në fakt, mendohet se këto janë lobim nga ana e Rusisë. Se do t'ndjekim shkurtimisht një materiale, do të kthehemi në studio për ta diskutuar me ftuarit tanë. Një investigimi BBC me smuris dokumentacionit që rodhi nga kompanit offshore në skandalin Pandora Papers, zbulon embrat e rusve që qëndrojnë pas kompanis Binjata Trade, që dyshohet se ka paguar 500.000 dollar për lobimin e Lulzim Bashës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, para zgjedhjeve parlamentare të vitit 2017. BBC thot se kompania Alpha Consulting është kompania regjistruar në Ishuj Seychelles, njohur si parajsa fiskale dhe që ka ndihmuar në krijimin, ndërlidhjen dhe kontrata në mbi 900 raste të kompanisë britanike. Sipas investigimit të BBC-s, Alpha Consulting ka shfrytëzuar një vakum ligjor për të fshehur pronarët e vërtet fundor të kompanive britanike. BBC thot se mes qindra marrëveshjeve dhe kontratave që kanë nënshkruar kjo kompani, disa kanë ndihmuar pronarët real në ngritjen e skemave të mashtrimit financiar global, të tjera për të pasuruar paratë e krimit, ndërsa njëra është akuzuar për ndërhyrje në një proces zgjedhor. Për këtë të fundit, investigimi referohet kompanisë Binjata Trade. BBC kujton se në vitin 2017, kjo kompani pagoi një lobist amerikan për llogari të Lulzim Bashës. BBC nuk përmend emrin e lobistit, por në dokumentacionet e zbuluara më herët, ai është Nikolas Muzin. Ky i fundit i siguroi Bashës akses tek politikanët republikanë dhe një mbështetës i Donald Trump arriti që t'i siguroi një foto me presidentin amerikan në mars të 2017-s. Më vonë kjo foto u përdor nga Basha gjatë fushatës për zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit të atij viti. BBC rikujton se vitin e kaluar, një raport i inteligjencës amerikane besonte se pagesa prej 500.000 dollarësh për lobim ishte financuar në mënyrë të fshehtë nga Rusia. Pronarët e Binjata Trade ishin të fshehur në parajsat fiskale, por investigimi i BBC-s i ka zbuluar përmes dokumenteve të rjedhura nga kompania Alpha Consulting. Këto dokumente përfshin një marrëveshje të vitit 2015 mes kompanisë Alpha Consulting dhe Binjata Trade, ku si pronar përfitues shënoi rusi Maxim Trofimets. Verën e 2017-s, legjislacioni skocez për marrëveshje dhe kontratat me kompanitë dhe zyrat e konsulencës të regjistruara në parajsat fiskale ndryshoi, por një përfaqësues i Alpha Consulting thot BBC bëri deklarim të rem duke mos regjistruar rusin Maxim Trofimets. Një ditë më vonë, njëjti përfaqësues firmosi një kontratë të re përfaqësimi ligjore ku rusi Maxim Trofimets listohet si pronari Binjata Trade. Mirë, kemi ndjekur edhe materialin. Në fakt edhe një vit më parë janë publikuar një sër faktesh dhe një, nëse do të veçonim nga elementet e rinj që dalin në këtë investigim të BBC-s, lidhet pikërisht me shtetasin rus Maxim Trofimets. Si mendoni në lidhje me publikimin e këtij artikulli nga prestigjioza BBC pikërisht në këtë periudhë? Në një moment të tillë, zoti Kulluri ndoshta i pari mund të na jap një opinion? Unë të gjitha këto çështje kam kërkuar gjithmonë në transparencë në këtë rast në vitin 2018, kam qenë vetëm antar i Këshillit Kombëtar PD-s që kam folur për këtë çështje, dhe kam kërkuar transparencë. S'kam bërë as prokurorit, as gjykatësit. Edhe për çështjen, po themi, të Megoni Dalit, kam kërkuar prapë qartësi. Sepse këto janë shkrime për të cilat nuk duhet nxitohemi të bëjmë as avokatin, as prokurorin. Pra, as të themi që ka të vërteta të ndaja, as të mohojmë. Këtu, ata që duhet të japin shpjegimet, siç ka ndodhur sot pas dite, duhet të jenë personat e përfshirë në shkrim. Partia Zëdhënësia Partisë Demokratike, Mirela Karabina, sot ka bërë një reagim për shtypje, i cili në fakt është një letër që është drejtuar BBC-s.
Nuk e di, e keni marrë apo jo? Po, e kemi përcjell. Po, mirë, do ishte korrekte ta qytetëzuar atë. Jeni ju si një zë i Partisë Demokratike Zyrtare dhe mund ta përcjellni ju se Elbin. Zëzënësja Partisë Demokratike i është drejtuar BBC-së për këtë çështje. Ku ka sjaruar dhe njëherë dhe deklaratë dhe letra që është dërguar BBC-së është bërë dhe publike për të sjaruar çështjen. Besoj është shumë shtrëngues letra sepse nuk është një çështje që më takon mua, nuk është një çështje politike. E qartë. Po. Është përmendur zoti Basha dhe zoti Basha përmes zëzënësës ka marrë qendrim. Për korrektes, po them, duhet lexuar dhe ajo, pra dhe përgjigje për korrektes gazetareske. Dhe besoj që nuk se duhet marrin balancën e duhur. Pikërisht pra, duke qenë se jeni dhe një si përfaqësues edhe një herë si përfaqësues i Partisë Demokratike Zyrtare, nuk kemi jashtë balancës. Çfarë kostoje do të ketë kostoje politike për Partinë Demokratike një artikull i tillë? Do të ketë apo jo domosdoshmërisht? Jo domosdoshmërisht, me thënë drejtën, fatikisht kjo është një gjë, po themi, një çështje që rikthehet. Pra duke sikur u mbyll, sepse po të kemi parasysh që patë edhe një proces, fatikisht që u pushua ajo çështje paktën po flas në kuptimin e reduksionit të gjykatave shqiptare. Dhe minimalisht nuk pati, po themi që të agravohej situata me ndonjë akuzë apo gjëra të tjera. Ndërsa për sa i përket, unë besoj që këto fenomene janë fenomene të njohura në paktën politike shqiptare. Madje për të njëjtën akuzë besoj që kemi edhe Partinë e Lirisë ose ish LSI në rast konkret për që dihen tashmë lobijet ruse për një ato. Po pse jo? Është po themi minimalisht është akuzuar qoftë nga opozita dhe të tjerë, po ashtu edhe kryeministri Rama në mënyrën se si ka gjetur, po themi, ato mënyrat për të bërë ato lobingjet e veta, tjera, tjera. Këto janë gjëra që dihen tashmë për të pasur atë lloj protagonizmi në rastin konkret në shtet me Shtetet e Bashkuara si partner më rëndësishëm që ne kemi. Kjo është e para. Financimi rus më pas e komplikon tërë situatën dhe dihen tashmë dhe qasje që ka shteti shqiptar dhe normalisht ashtu se kulluri dhe unë jam për një ndoshta transparencë totale në lidhe me këtë fakt. Fakti që rikthehet, do thotë që ka interes të veçantë, nuk besoj që edhe ky shkrim fatikisht BBC. Ka interes të veçantë. Ndoshta edhe nga partnerët. Tashmë unë nuk mund të bëj atë orakullin, por fakti që kthehet do thotë që këtë çështje akoma nuk është mbyllur, për mendimin tim. Zoti Shefalia, ju se kjo është një ngjarje shumë e rëndë, është një ngjarje e cila ka fleksibilitet dhe ndjeshmëri dhe kombëtare. Pasi këtu nuk flitet për emrin nominal zoti Basha, por këtu flitet për kryetarin e opozitës shqiptare. Dhe unë jemi të dakordsuar dhe me dy kolegët që po i bashkëbizetojmë, këtu kërkohet transparencë pasi akuza që është bërë ndaj zotit Basha si kryetari i Partisë Demokratike, do t'i ka vënë lëvizje dhe organet konkrete të spakut në Shqipëri me qëllim që sa më shpejt të kemi një të vërtetë pasi do të lehtësonte dhe subjektin e opozitës të tërësi të Partisë Demokratike. Ka një kundërshtim, zoti Kulluri, nuk është e vërtet, nuk ka nisur, nuk është vënë në lëvizje spak, do të thoni? Duhet bije unë dakord me zonë Qepalia që të flasin në mërtim, unë s'kemi në dakord për të gjithë. Unë thashë që duhet ketë qëndrime korrekte ka gjitha palet. Unë nuk thashë, asë Rama është fajtor për Begoni Galin, asë Basha për të çështje, asë Ilir Meta për... Ju thatë që tjetë transparentë, plot, dhe transparentën e plot në këtë rast nuk e bën... Sekond, se kalove në akuza, kalove në spakt. Në qëse do të rrështë balancën, në shprejtë pak në prisën në smesin të uajtë dhe duqka me Goni Gali, por unë së të kërkova. Që që kemi korekt. Këto qështje i sjarën ata njës janë të përfshirë. Nuk është qështja jonë, në kuptimin e ngushtë të pjale, sepse nuk mund bëjmë do të asë avokatin, asë po unë do duja sot me avokatin. Një mentim mund t'japim, po. E ta që ka pas një njoftim për shtyp. Nësë do t'je i balansuar për staj, mund t'i kërkoni në logarizë vëtë. Po e përmond një njoftimin për shtyp, më lejoni të citoj një pjesë të njoftimit për shtyp, zoti Kulluri. Atër, reagimi zëdhënësës të Partisë Demokratike, në disa media është publikuar i deformuar sot një shkrim me disa të parvërteta të marra copy-paste nga valja shpifjeve kundër Partisë Demokratike dhe Lulzim Bashës. Fakti që në shkrim asë nuk përmëndet korruptimi që Edi Rama i bëri me Gonigol për të sulmuar Lulzim Bashën, pra po lexoj në ligjërat të drejtë atë që ka shkruar zonja Karabina, tregon se kush është i interesuar për riciklimin e kësaj çështje që ka marrë përgjigje si nga institucionet shqiptare të drejtësisë, ashtu edhe nga ato të SBA-s, ndërkohë kjo është hyrja dhe më pas ka një reagim të gjatë që duket e ka adresuar edhe ndaj prestigjioses BBC. Po, zoti Kulluri. Po që do ta shohim çfarë do japi BBC-a. Një gjë është e vërtet, që çështja penale këtu është pezulluar këtimi në Shqipëri në vitin në mos ka bëjtë në vitin 2019 se vitin 2020. Kjo është një fakt. Do më thënë,
nuk ka vend për eufori nga kundërshtarët e PD-s për të folur për të çështë. Avokat, një investigim i tillë mund të shërbejë si indicie për rihapje të çështjes? Unë besoj që të paktën duke pas parasysh edhe importancën për rëndësinë që ka kjo media, nuk është se pa dashur të ulim mediat e tjera, kur shkruan BBC-ja diçka ka. Por le t'ja lëm, po themi, kohës në vazhdim të shikojmë se çfarë ka mbrapa dhe se si do vazhdoj kjo çështje, kjo situatë. Nëse jemi thjesht një shkrim apo një mendim, po themi, redaksional të... Cilat do të ishin pasojat nëse faktohet ajo që shkruhet në këtë artikull? Po mund të rihapë për sërinë një çështje tjetër. Duhet të largohet urgjentisht nga politika, cili do i cili ka... Nëse do konstatohet një gjë e tillë. Por do duhet hetime dhe përveç se prokurorisë në rast të konkret SPAK-ut e tjera tjera, nuk e di kush mund të jetë institucioni, po flas në kuptimin e pushtetit gjyqësor, askush tjetër nuk mund ta bëjë. Kjo nuk është, po themi, një verdikt gazetaresk apo diçka tjetër. Do duhet të ketë një transparencë dhe brenda saj transparencë që thotë dhe kulluri, normalisht minimalisht transparencën e vërtetë dhe të pa kuj vogë, besoj që ja e jep vetëm gjyqësori. Mirë, zotrin, unë u falenderoj shumë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Urojmë që në fakt të ketë një zgjidhje edhe të situatës edhe ligjvënësit të shohim të ulur si ç'duhet edhe duke kryer funksionin. Në përmbyllje, ka shanse t'ju shohim sa afërmi në një funksionim normal, zoti Qifalia? Mazhuranca është në rolin dhe në misionin e saj, po vazhdon normalisht me programin që ka Kuvendi i Shqipërisë. Ne jemi në një fazë shumë të rëndësishme, ku do donim pa tjetër dhe mendimin e opozitës. Pra, brënda jush nuk po diskutoni që ti konsideroni kërkesat e opozitës? Por nuk ka arsye që mazhorancat mos ketë dëshirën e mirë që për çështje kaq të rëndësishme si ç'është buxheti i vitit 2024 të ketë dhe oponents, pasi kjo do të ndihmonte, pse jo drejt për drejt dhe qytetarët shqiptarë. Kjo që kjo varet nga vullneti dhe nga plani apo parashikimi që kanë bërë drejtuesit e një pjesë të opozitës për të vazhduar marrëdhëniet me Kuvendin e Shqipërisë. Zoti Qifalia, zoti Çaça, zoti Kulluri, kënaqësi t'ju kishim në breaking, do të shkojmë në një hapësirë publicitare.